Iskemina që më nënë me i kryo dhe me i kryo në gjitha forma. Në radhë të dytë, falenderoj nga zemra çdo person që ka përfituar një gjendje shpirtërore që nga dita e parë dhe deri sot në ditën e 216. Falenderoj çdo qytetar që mbushi sheshet e gjithë Shqipërisë dhe edhe gjitha qytetarëve të botës me motën ne jemi Klodioni. Klodioni nuk ishte vetëm im, po ishte i uj i gjithëve. Dhe fal punë së uj, dhe fal gjithë në bështetës i më dhanë, atërë më detyruar dhe mund që të vijen në pozita akoma më të vështira. Ardhja ime këtu, të lutem. Çfarë të ndihmë dapi në valë? Të lutem, do të vim, do vim, do të ja, nuk mund t'ju jap gjithë përgjigje, po në lini një përgjigje keni për të gjithë. Atëherë ardhja ime që nga dita e parë ka qenë jo krejt pa domethënie. Dhe kush ishte domethënia? Problemi është se kjo nuk ishte një vrasje e zakonshme. Ishte një makabritet që e kreu një sekt që vetëm çdo lloj epiteti mund të vendosësh, vetë epiteti njëri si ja vendos dot. Ai për të cilën ti paguën taksat për të mbrojtë jetën pa turpsisht, një lloj huliganit, pa drejtësisht në rrugicën e shtëpisë vetë, delet vret një djalë të ri në rrugicën e shtëpisë vetë. Kjo është një makabritet. Kjo është një vogël, u hap më thonë që ditën e parë, dhe është e njëjta pite. Të lutem mos ma, të lutem. Të lutem, do vi dhati, do t'ja u jap me radhë, më lini që t'ja u, kështu si që me ndojon. Atëhere, pavarësisht alibis, pavarësisht djaris, pavarësisht tragedis, arriti deri ati që viktima të marrë pozicionin e kriminelit, dhe krimineli pa turpsisht u vesh me petkun e viktimës. Kjo është në 2020, është një pasardë, kjo është një gjarje që ka tronditje vetëm themelet e familjes ime, tronditje themelet e mbarë shoqërisë, tronditje themelet e një shtetit, edhe kjo një lëzez do të hiqet jo mu që kam varos djalin, Allah isë më kthehet ma, unë e këmë ditë që ditën e parë. Por mesaj gjimë që ka rëtu, ka qënë një dhe vetëm një. I imi iku, u varros, për ama fëmija im, i juj, i të gjithve, gjakuj është një lojtë, si i fëmijës tim, i fëmijës tanë dhe i tjetër. Edhe atin e gjithëtarëve dhe atin e prokurorëve që marën këtë lojë vendimit. Mendoja që me këtë rast, që bej një shembull, paktën për këto që janë gjallë, që jetë një motivim, që mbej si simbolik, që paktën edhe ai gjisari, edhe ti si gazetare, edhe ne si popull, kini kujdes e rujni fëmijët tuaj, ju bëj thirrje. A bëri gjykata drejtësi për vrasjen e djalit tuaj? Si mund ta quash drejtësi? Kur çdo gjë është e qartë, çdo gjë është e zbardhur, çdo gjë është fushës, edhe me një trënd lapsit një herë mi jep gjikimin e shkurtuar, pasaj më jep dhe këtë tjetër njëri tjetrin, kur ai më të bëj fare shembull, se është një rast ekzemplar që nuk ka ndodhur për 110 vjetë në këtë shtet. Shteti të bëj punën e vet, mendoj dhe shpresoj që kjo drejtësi e re që po ngrihet, se sa llumra ti fshije se janë akoma në përkom, edhe absolutisht asun as asnjë lloj nuk mund ta zënë drejtë tani. Unë e kam kërkuar gjithë ditën e parë, kam kërkuar drejtësi, po me këtë lloj drejtësie s'besoj se mund ta gjej asun edhe askush. Ju faleminderit.